So I think there was a discourse. And actually, it is not one of the themes that made it diaspora shqiptare, but the themes për shkak mos pse pavarësisht se ne gazetarët kemi kaluar lehtë ose media është munduar ta paraqisë atë lart, ka munguar gjithmonë emigracioni shqiptar ose më sakt është dhënë një konotacion i majt ose një konotacion në favor të Tiranës. Kjo do në është e diskutueshme, unë kam diskutuar me shumë të ftuar, por me gjithësi do ta diskutoj me një të ftuar i cili është një nga profesorët më të mëdhenj të Greqisë në Shqipëri, ka marrë pjesë në këtë summit, ka do më e ka ndjekur nga afër, por më shumë më intereson edhe ajo gjendja e emigrantëve në Greqi. Mbi gjitha, sipas të dhënave edhe të fundit, në Greqi janë mbi 10.000 djemë të cilët kryen ushtrinë për të përfituar dokumentat. Pra nga 5.000 emigrantë, ka dhe një risi të re. Kur them 10.000 djemë, e kam fjallën për djemë ushtarë në forësat armatosë të Greqisë. Për diskutuar për këto dhe probleme tjera, unë kam ftuar në studio një njeri shumë nderuar, një kryetarin e shoqatës së Kretës, më se merë në studio. Në studio, ta, për shëndetë. Zoti Brahushi, unë do ta filloj direkt me atë që ka ndodhur vërtet në atë në Tiranë, që duam s'duam neve, është hedhur një hap shumë i madh. Dikush shumë lodhur. Si e ndjen? Kjo na vlerësoi dhe na ne e pamë mi pikpamje si diaspor që u bë domethënë në fund një realitet që të bashkohet mbi kaq vjetësh, kaq kohësh, të bashkohen shqiptarët nga e gjithë bota, domethënë aty pati mbi 40 vende të botës, përfaqësues, pati nga e gjithë fushat ndryshme të komunitetit që jetojnë në diaspor. Dhe pam që ishte një summit i cili hapi rrugën për të krijuar uralisje me të gjithë bashkëadhetarët tanë që jetojnë atje, dhe me komunitetin, me shtetin am që është Shqipëria. Kjo tregon që do hapi, domethënë do ketë një linjë sa më të mirë të në mënyrën e organizimit që do ketë komuniteti jonë midis shtetit shqiptar. Kjo do ngjelet në vazhdim se si do funksionojnë dhe struktura dhe organizimi i diasporës. Po ta shikoj se gjithë fokusi i Tiranës dhe i staturës të që kishte i ekipit tim me Arsim Thaçin, ishin munduar të sillni në Shqipëri në përgjithësi emigrantë e ikur mbas viteve 90. Çfarë ka ndodhur? Nuk ka kontakte me emigrantë para viteve 90 apo nuk e pranon doktra e lëtet shqiptarët? Këtë do më thënë kjo vjerë një pytje e madhe për të kuptuar dhe për të shikuar do më thënë nga pikpamja. Nuk e besojnë, do shta aty nuk është bërë akoma mekanizmi dur i statistikave të përfaqësuesve apo të komunitetit që jeton në diaspora akoma, dhe besoj se në të ardhme dhe në një vitin tjetër që është premtuar që të bëhet dhe në Maqedoni, në Kosovë, në Prishtinë, në samiti i dytë, dhe besoj se do jetë një organizim më gjerë dhe më efikas dhe më gërmus për të gjetur dhe ata element që nuk kishin të pranishëm në atë samit. Nuk e kisha fjallë të kë element, e kisha diçka më gjerë, po të qikos ti don, dhe neve me mësuar që kur kujtoj Bukureshti, neve në kujtoj me njëherë ajo shoqata Dituria. Po. Kur kujtoj Sofia, në kujtoj ajo shoqata Drita. Drita. Kur kujtoj Arvanitasit e Greqis, në kujtojshin shumë e shumë emrat të mëdhenjë që lidhëshin ata kolokotroni. Po. Kur kujtoj në vatën e Amerikës, sa ndodhi? Juve, mos keni, unë që gazetar kam receptuar diçka, më duket si kur kjo ishte një ftesë për të thënë juve që hajde një vullnetarisht në zgjedhjet e 2017-ës, se sa të ishte një summit për diasporën e vërtet. Aty u lan shumë pikë pyetje për të diskutuar dhe për të shikuar nga ana aspektit. Unë besoj se nuk ka mundësi në çdo përfaqësues apo çdo shqiptar që të vjetë të votojë në 2018-ën. Unë i bëj thirrje qeverisë. Me ju të gjashtë ai e ka siguruar një ardhje, sepse duan zonë ju do vini. Unë kam kjo tek kjo them që sepse unë, ashtu si që them këtë, unë të shtërë dhe pjesë tjetër. Si e ndjerë ti që nuk mërë pjesë prezidenti Shqipërisë në atë summit, nuk mori pjesë kryetari opozitës, dhe a ke bërë një pyetje pse nuk mori pjesë? E sa të tretën, që ti është dukur në bërgjësi, sepse është diskutuar dhe aty në hollin e palatit të brigadave, me shumë kolegët e mi që nuk mori pjesë asë përfaqësues i shtetit, që është presidenti Republikës, dhe inkonsisht edhe kryetari opozitës që është një forcë. Nuk e ka ftuar Edi Rama? Jo, jo, ata kanë qenë ftuar sipas një informacioni që kemi dëgjuar nga media. Ishte oficial verbal, nuk ishte informacion zyrtar. Jo. Sepse ka informacion zyrtar që Edi Rama nuk ka dashur. Ka dashur që
të gjithë këtë lloj suksesi, ne nuk e pashë shkalozur me atë o diçka o çfarë. Juve u ndjet të përdorur apo u ndjet realisht sikur kisha në tokën mend dhe në rregjet tuaj thënë. Për veten time, domethënë në përgjithësi dhe disa të tjera që pam, jo, nuk e ndjenim të përdorur, sepse nuk la kuptim që ne të dukeshim që jemi të përdorur aty në atë samit. Si është kjo një organizim që biles bëri mirë që u bë dhe u realizua, sepse dha një frytëshmëri dhe dha një ide të bashkimit të shqiptarëve kudo që ndodhen, që të kenë atë lidhje, atë lidhje. Duhet të pyes se ti je një emigrant aktiv, nuk je një emigrant kështu. Duhet ta quajmë diaspor, emigracion, apo shqiptarët punojnë nga Stadveut. Se ka tre kategori. Po, e kuptojmë. Për mendimin tim, domethënë, kjo do të binte që të jetë diaspor. Diaspor, sepse do aty do të përfshihen të gjitha brezat e ardhshme apo brezat e dytë që kanë lindur atje, dhe kjo do të jetë një lidhje e diasporës, sepse është një drejtshkuria e fëmijëve të lindur atje, kanë shëndetësi. Dhe kjo duhet të jetë një mesazh, dhe një mesazh që pas dhe nga qeveria shqiptare ishte që kjo të krijohet një ide për të gjithë brezin e dytë që të kenë akoma lidhje me vendin, mos harrojnë kulturën, mos harrojnë dinjitetin e tyre, mos harrojnë sepse nga vijnë. Dhe kjo është diçka që është një mesazh. Ti e një djali zhuar dhe një djali përpunuar, shkikime, dhe një djali që e ke shkuar më larë. E ka dëmtuar Antoni Athanasin mos ditja i gjusë Shqipe? Eshtë gogja... Eshtë penges. Ose Dubua, që e kemi njëse të vej, ishti vetë mi kongresmen. Ose Gjens Belushin, sepse do të kemi një disa shumë. Po, fix. Eshtë penges. Gjua nuk do të haruar. Do me thanë, kjo do tjetë për të gjithë ne, se unë përshikojmë, për shembull, kemi në ato vite që kemi shkuar në Greqi, unë kam mirë për të parë në Greqi në 96 dhe jam strehuar në një familje shqiptarës të cilë? Jo, nuk janë shqiptarë, janë albanitas, ishin albanitas në Livadia, dhe më ka bërë përshtypje, e gjithë Livadiaja, po thoj, flisin shqip, dhe unë jam abitur dhe thash, shqiptar jeni, jo, ne jemi albanitas, edhe trashgoni një gjuhën. Sot lindë një fenomen me brezin ton, që kemi emigruar më thënë nga 10-ën apo në vazhdim, dhe shkojmë atje ku jetojmë dhe fillojmë i flasim fëmijëve ta greqisht, greqi ose në italisht, i shikojnë në gjatë këthimit në bëharë që ne vim për turizm, në vend i flasim shqip, fillojmë ajo. Kjo do të... Ti mendon se është fenomen grek? Jo, se është fenomen grek. Si është shqiptarët, më thënë, do të duke dhe më thënë atë linkë. Jo, se është puna apo të duke, se ne, e të thëmë realisht, se në Amerikë nuk mund të flasë dhe shqipti, nëse do të vesh të kërkosh punë. E flasë, ajo normale, sepse dhe të përshtatë. Bilemo ambasadori, në të shkële shkubim, ka të një gjithë madhe, që a i më mëson dhe se si të vishesha në Amerikë, dhe se si duhet të flisja. Jo, në me thënë kjo është kuptim, sepse ati ku jeton, normali këtë i përstatës edhe vendit që jeton dhe i zakonet që ka, por thjesht edhe në shpiflas, në ambjetit që neve në arrestojnë komuniteti, do të flasim. Zotë Shkëllim, ne duhet të amësojmë fëmive, apo të valëm të buroj në atyush? Duhet të amësojmë. Sepse fëmite ka në të vështirë, në kjo përqeja e jetë. Sepse duke folur në shtëpi me fëmijën tat, do të thënë i tregon që akoma gjuha trashëgohet, sepse në komunitet normal që gjuha do ta mësojnë aty ku jeton. Por ajo është që ne do t'ia servirim fëmijës. Mos ta harrojnë me kë ka lidhje të bëjnë dhe gjuha është ajo që tregon dhe kulturën dhe identitetin e çdo njeriu. Në moment njëri që humb gjuhën dhe humb gjithë ai bie që nuk ka vlera, do të thënë nuk ka vlera. Unë nuk do ta arsoj kontributin e migrantëve shqiptar në Greqi me 1000 me 2000 që edhe mund të kenë bërbur, se njëri bëdhe aksident e një bërbur. Unë do ta them me atë kontribut të madh që keni dhënë juve. Ma përshkruan ose më bie disa fakte të kontributit të shqiptarëve në Greqi. Shqiptarët kanë dhënë një kontribut dhe japin kontribut të madh në komunitetin e Greqisë, zakonisht në shumë fusha, në shumë sfera të suksesit të tyre. Kemi artistë shqiptar, kemi këngëtar shqiptar, që pasqyrojnë dhe biles ne bëhemi krenar ku i dëgjojmë që ata thonë që ne jemi shqiptar. Dhe kjo është një krenari sepse është një arritje e madhe. Ose kemi për mund aktor, si është një Lahat Vasili, që është një figurë me shquar për komitetin shqiptar. Dhe me shqiptar të kështë tajtojnë, me që lënë me gusta. Këto janë, janë mendimet ndryshkore, për mendimin tim. Por, ne ndihemi krenarë, sepse të rëgonë që në një vend që ti punon edhe ushqesh dhe ku shikon që ke aty një organizim, ke një Shqipëri, prapa ti ku e ke, është një diçka e bukur. Dhe plus e vetet kulturore që ne kemi pasqyruar në të gjitha aspekte. Nuk do të flas për këtë aspekt se neve e kemi tepruar aq shumë duke folur për televizion, unë do të flas për një aspekt tjetër. Janë martuar shqiptarë me grekë, se integrimi. Po ta shikosh kur më të jetë me Bjonsës, ai thoshte që është indiane, afroamerikane edhe angleze, edhe holandeze. Dikur dhe që dal një krijesë mrekullueshme. Janë martuar shqiptarë. Po, janë martuar.
Unë bilis kanë disa shokë të mi që jemi do më dhenë qdo ditë bashkë. Se kur mund të pranojnë në shpirë, kur të bëjnë vendër. I cili kanë bashkëshorë dhe i kanë greke, po, ka shumë. Dhe anas tjelë, thosë, edhe greket kanë marrë. Këtë greket kanë marrë shqiptarë. Por edhe shqiptarë kanë marrë greke. Kanë marrë. Dhe është një lojë bashkëtese. Fiks, është një bashkëtese. Ma sjellë me argumenta, shkëllqim, cilash mënyra, këtë që anë të integrim shqiptarë, ose shqiptarët, sepse shqiptarët, po të qikosë që janë ata, shqiptarë në shumë lotari amerikani nga Greqia për në Amerikë. Që aplikojnë e fitojnë. Ose që në rrugë të Evropës kanë vizë kur zënë një lojë stabiliteti. Por, dua me fakte, sa pranushëm janë ata në jetën kulturore, për të kërkuar një punë, për të drejtuar një punë, sepse Greqia në se përmarin private, dua në fundë. Ky element pak është jo shumë efikas. Jo më thanë jam elementet... Kërë është ngërësi si mas të? Ngërësi është ka jo që akoma ne nuk e kemi dërguar. Që neve, ose ndoshta edhe media, ose ndoshta edhe propaganda e tillë ka bërë që shqiptarët akoma mos janë në syrin e asaj figurës që mund të jetë një shqiptar në Amerikë, që mund të penetrojnë më mirë, domethënë në lidhjen e organizimit. Por ka hyrë aty sepse ka shumë shqiptarë që janë. Ti mendon se janë integruar. Trajtimi që të bëhet në Greqi është ndryshëm nga ai që të bëhet në Amerikë? Për momentin jo, tani domethënë ne jemi në shërbim dhe ndihmë të vetë kushtoj. E kuptoj, nuk e njoh Amerikën, por tani besoj se Greqia domethënë nuk ka patur me atë mbytyjen e asaj urrëti që ka patur për para. Është më vështirë në Amerikë të pranojë se Amerikën. Kurse jo, sot është mirë, domethënë nuk ka problem. Është më vështirë në Angli. Ja ju shqiptarë shkretë kanë se ne vetëm që ndryshuan emrat në Greqi, por në Angli kanë ndryshuar komsin, e kanë bërë pasaporta kosovare ose pasaporta të vendeve tjera. Se duhet parë realisht, se ne kemi filluar që të shikojmë gjërat këtu. Ndoshta nuk të detyron amerikani, po ai gjermani, po kur del kancelari Merkel, e thot, duhet ta mësojmë gjuhën si Ozili, si futbollist i kombëtarit, gjuhën gjermane si Ozili, është një lloj vendimi që zyrtar. Nuk do ajo. Ju e ndjeni këtë? Jo nuk e ndjen, nuk do jetë por sepse nuk është aq sa serviret e promediat greke, domethënë na kanë mbështetur, na kanë strehuar, biles jemi në pjesë shoqërisë së tyre. Sa shqiptarë janë në proces dokumentash ose kanë marrë dokumente? Sipas një informacioni brenda ministrisë së brendshme në një kornizë, janë rreth 500,000 emigrantë shqiptar që janë të legalizuar, që punojnë dhe i kanë të drejtën e siguracionit të gjitha. Po, janë të gjitha, sepse automatikisht kur ti je me letra ke drejtën e siguracionit, sepse nuk mund të mbash dot letra përndryshe. Ka një ligj grek, nëse je vënë në periudhë që duhet zgjuar si term, duhet ta dëgjojmë, po s'kemë çfarë bëjmë. Në realitet që to janë se neve themi që të zgjidhim Shqipërinë e Madhe. Po të marrësh Gjermaninë vet, ka gjysme në Belgjikë, 9 milion për Poloni, 3 milion që ki, 4 milion. Nuk kanë zgjidhur shtetet e mëdha që janë perandoria. Për mendimin tim, kjo do heqë kjo aspekt i Shqipërisë së Madhe, sepse derisa neve jemi drejt integrimit të Evropës, i bie që nuk do të kemi ato kufirin se... E duan nga tim, sepse ti vjen nga perëndimi, vjen nga një vend që... Dhe kur ma thua ti, mua si kur më ngronë, si kur... Do e qëra jo rrenjë asaj urrejtis nacionaliste, përsa nuk jetojmë do të menë nacionalitet, nacionalitet nuk prodhonë me, ne do të shkojmë për para, nuk do të shkojmë brata. Êshtë ma i presionin në Greqi që të ndroshë emri, të ndroshë emri? Jo, fare, nuk është. Nuk atë emër kam patur dhe kam, shkëllqim braushe, kam paq vjetë, nuk kam patur mundësi që të jetoj dhe me këtë emër, kam i ke bërë dokumentet, ti ke bërë dhe gjithë. Po, gjithë, më ndaj kemi. Kur sem tyra do të përgjithësoj. Në përgjithësi. Unë edhe e shikoj që ka një ligj grek që nëse do të përfitosh dokumentat, nëse e vore periudhë, do të bësh tremur shtri. Nëse je shqiptar, qofsh ortodoks, qofsh katolik, qofsh ashtu, do të bësh 6 muaj shtri. Ç'është ky rregull? Këtë nuk e kam nuk e di domethënë të jap një informacion të durr, por ndoshta aty do ketë një lehtësi brenda kornizës së tij se greku ndoshta i cilëson si qytetar. Si normal, po vaje minoritet. Përderisa ne, përderisa guri, ka dhënë po. Djali guri Durollari në Amerikë bëhet oficer, bëhet të gjitha dhe ne pranojmë, ne vjen me paqëruesi në Shqipëri. Nuk është normale edhe kjo, ky fenomen. Se fëmijët e tu do të zotit do të vënë shtan. Normale është, logjike, sepse në një shtet që ti jeton dhe bashkë, do ti pështitër të nga të kontribut që dhe kërkon. Kur në një ushtri janë vidhë një shqiptar, në do të shikojmë si ushtri pushtu se si ushtri nacionaliste? Jo, nuk do të shikojmë. Nuk do të shikojmë. U takon në emigrantët në asilën këtë loj frime, se neve këtu e disa vuhet, neve këtu kemi një loj presioni të jashtëzakonshëm, na duket sikur edhe një stërvitje që bëhet në janin në tokën greke, në tokën e tyre, se dhe ne bëjmë në Korçore, dhe ne bëjmë në Sarat, ne themi që na erdhi armiku të tyre. Unë për mendimin tim e kuptojnë që çështja e luftës po ta marrë ose çështja e kësaj,
E vjen ti ligji me lutjet? Jo nuk e ndiej. E di se sot kemi dhe një. Jo tregon me respekt edhe për atë imagjinë. Edhe për Stefanopol, se ka vdekur presidenti që më shkroi me memorandumin e paqes me Shqipërinë në 96. I presidenti, ish presidenti. Mbas këtij memorandumi, shqiptarët janë dhe më mirë apo jo? Më mirë janë. Po mbas 96. Më mirë. Ne ka filluar dhe ajo ecuria, aty kanë filluar dhe pastaj sistemi i legalizimeve, domethënë që fillojnë në 97. Ka qenë gjithë fundi 97-ës fillon njerëz të bëheshin me dokumentat të integroheshin në bazë të ligjit të shtetit grek dhe aty filloi edhe komplet dhe hapja e kapitullit të dytë, domethënë që njerëzit të integrohen më mirë. Pa, për të mos ta bërë fare vajt punë, po ta shikosh se kemi dhe raste që ishte rasti ky fundit i lezjanit të cili e hodhën nga këtë tërë, me goditë edhe Dichtenburg, kemë ministri Zotin Asignacio, ishë ministri, më ka thënë, për asë në Ilija Kareli, që është dëshim, bile aji ka matë është takuar dhe me prokurorin e Greqisë, që ishte kryeministra, jo, zonja e nderuar. Trajtimi shqiptarëve, ka diskriminim në burgje, apo është trajtimi që të gjithë që shtetës dhe dënuar? Këtu nuk kam do të në i pyetje të konkrete, do më thënë, por fjerë sepse nuk e kemi përshirata. Po, duhet i diskuton një shoqat, sepse më thua ti, cilat janë plagët sociale që diskuton juve, që ti e një ambasadori paqës në Greqi, shkon në Patra, shkon në Athinë, shkon këtu. Kjo të rëgon që me pak e curi, do më thënë, dhe ka jo që neve qalojmë, është mënyra, sepse Greqia prejeton dhe një anë e sa përbërëton dhe një krizë totale të rëtëpunësimit. E kam këtu që një shqiptarët mund të marrë ndoj një avukat, u përthet mira e të thonë, në gjyë, a zhvillot një gjyqi hapur i pasë. Po, normale, po, gjyqi është nuk ka, dëmë, nuk ka pjesë. Ka dhe pjesë, të mësën, sepse këto janë me... Edhe ai shtet me probleme. Normal, shtet nuk është shtet në 100% ai me një kornizë piramidale që ekziston, domethënë tërat funksionet. Ka dhe atje problemet e saj. Është edhe atje domethënë shfaqje në mënyra të tjera sporadike që janë. Ke takuar në një çam, në cili s'ka asnjë në Shqipëri, po është ortodoks çam që është greqi. Kam pat një rast në Amfiloqi të Greqisë, po e kam takuar, rastisht aty është për biseda, kam folur më thjesht. Nga jem, ka thënë jem nga Filati, në origin, por jeton të në të qytet, ati e kishtë edhe një biznesin e ti, ati jam jorë në një lokal. Kemi diskutuar dhe re, sepse kam qenë dhe tipi atyre që të shikoja pa që qeshë në qamërisë, që është kjo, që filozofi e ka, që koncepti ka, që mesaj që jipet, ku në godasin në këto lidhje. I kam pjotur dhe bites, a i nuk mu abdo me thënë shumë rezervime të qeshë në qamë, por sa, popri sa, nuk ka nëjë problem, ku fijet janë. Ta, por për të gjitha, nuk është se ai prezumoj dhe me në të kuptimin që ndije, do më nëse në kejse sa serviret sot, që është qame sot në Shqipëri. Për me dhemi tim, kjo element do të zgjedhur në mënyrë zyrtarë, në mënyrë demokratikë. Unë për të përndu që pjotin. Një qame Shqipëris, mund dhe një gjukat greke dhe të hapi një proces për të kërkurë për në ti, ose një Shqiptarë e saj. Kemi Shqiptarë që për një mas marveshje civile, ka vatër gjukatat greke dhe ka fitur. Po, ka fitur. Ka shumë raste. Ka shumë raste shqiptarë që kanë patë... Duke jetuar atje, duke që një njëri që ka aplikuar për dokumenta, që prej dokumentat që jeshtu ashtu, dojnë gjukatat greke, i pranojnë shqiptarë? Po, i pranojnë. Bile se është dhe një rast, i fund shumë tani një ligjë i ri i qeverisë greke, të cilit u dha dhe një mundësi prapë për studyti shqiptarë që kishin braktisur letat, që nuk kishin mundësi në përgjarë. Ako ma shkojnë në Greqi, shkojnë paraqitën në zyrat e prefekturës, edhe legalizohen me mënyrë shumë të thjeshtë, më dhe nuk ka fare me ajo burokracia e procedurave dhe dokumentacionit që mund të kishte para sa vitesh. Dhe ishë shumë shpejt shkona dhe nuk ka asë një problem. Ka qarkulluar një lajmë që ka ndjallu shumë diskutime në Shqipëri, janë dënuar me dy shoferët e ministrisë që jashme cilë të kishin abetare, kështu. Përse të mos donë, ty si emigranta bëjtë të pyëti, përse Ministri i Arsimit të Shqipërisë nuk bën një harëveshje? Shumë normal, Ministri i Arsimit të Greqisë, të ngarkon librat në librari, të kalojnë si që kalojnë zdo loj mali, zdo loj romania, zdo loj gjerë atë. Kjo ngellet... Qështë kjo ndryshim, qështë kjo ndryshim destinacioni, ka që ishëm tuar, që ministri e asme, ngarkon shofera, se nuk pojlëm qështë e shqiptare. E marim që kur ministri i ashtë në Turk të ngarkoj dy furgonët të qojnë Gjermani, se ta kanë 2 milion Turk, atje që kanë shkolla, kanë dë gjitha, kanë të. Tingëllon keq apo jo? Tingëllon.
Për mendimin tim, ekspertët ligjor të ministrive duhet të ishin bërë një bashkëpunim të tillë. Po ministria si, ajo është detyrë e shkollimit. Dhe nuk duhet të bëjmë ministri arsimit, çfarë ministri jashtëme? Ministria e ka marrë si patronazh ministri jashtëme për të. Po nuk kam me patronazhe. Përmjet ambasadave që jo, ne themi të aderojmë në BE dhe veprojmë ndryshe. Kur themi të aderojmë BE ka rregulla, ministria e arsimit është ajo që shkollon. Është kompetente. Duhet të vazhdojmë me këtë metodën klasike apo me atë metodën Gitarama. Që ne do të kemi një kanal televiziv, se po të vesh në edhe Maqedonia që është një top shtet, top. Themi ne po. Që ka diskriminim të nacionaliteteve, ka një kanal në cilën televizion kombëtar e kthen në son gjuhën turke, në son gjuhën shqipe, në son gjuhën bullgare dhe në son dhe gjuhën ose të katërta gjuhën. Është kjo e mundur? Kjo do jetë një arritje shumë e mirë për të lehtësuar dhe shumë prindër. Fëmia jo, bazuar në shtat, shumë prindër që nuk ka ato komunitetin e dur që të çojnë fëmijët në prato kurse që neve kemi marrë iniciativën viteve që i kemi hapur në Greqi dhe pa harruar dhe punën e palosme të shumë arsimtarëve që jetojnë në Greqi dhe e japin me shumë pasion dhe me një kontribut vullnetar. Nuk e vëmë dyshim, është kontribut i jashtëzakonshëm, një kontribut vullnetar për të mësuar fëmijët. Kjo është një mëndje një arritje dhe këtë do kuptojmë të gjithë. Dhe nëse qeveria shqiptare arrin dhe bën këtë, do jetë diçka akoma më mirë. Aty do të shkojmë. Ne jam premtoj këtë. Po, do të kemi një kanal ta, i cili ti do të dorë urdhë minimum shtatë vite. Po, është shumë se sot duam zgjuar me fëmijët 3 vjeç. Normal, me nëpërmjet një edhe një iPad i sot me internet mund të vjet të mësohesh diçka. E presim me një, si ta them, me një entuziazëm. Është një mesazh dhe një nisje më mirë për të. Si e shikon shpëtimin e drejtimit të Partinë Çande në Tiranë? Sepse unë kam një ide, ja po ta them, da, ne për diskutuar e një, ka diskutuar me njëri që ditë më kuptoj. Unë s'ka pse të më bëj presion me ato lloj këngës patriotike, me ato lloj, më mirë të bëj një spot, që ka lidhje me çamrinë, dhe qëjnë në BE, ose në Euronews, se sa të mbaj mua tërë dita në mikrofon e makinës, qështja çame, apo këngët çame. Sepse dhe unë do të kem, e kam shumë të qmuar kohën për të siuar atë këngën e origjinës time. Ajo, bilës edhe një fjalim që mbajti zoti Idrizi atje, ishte edhe fjalim përshëndetës, por ajo dhe u tha nga kryeministri që ishte më tepër e te i kaloi sepse e bëri politike. Ajo ti nuk ishte ngjyra politike për mendimin tim Samiti, thjesht ishte... Ju donim, të gjithë që në Samit mos kishte ngjyra politike. Jo, nuk donim sepse nuk përfaqësojmë politikë. Ne përfaqësojmë... Edi Rama u tregua fin, sepse ju shmang, ai tha që ishte iniciative gruas për të thënë që unë nuk kam mbledhur njerëz për Shqipërinë e Madhe, dhe në mënyrë këtë papritur nga trua ku erdhi shpërimi Idrizi. Kishte gjikon. Idrizi ka problemet e veta, domethënë, dhe problemet e tij apo politike duhet të zgjidhin në mënyrë politike, nuk do të zgjidhin në mënyrë ngjitse ndaj shumë komunitetit shqiptar që jetojnë në Greqi, sepse aty pas harrojmë që jetojnë 600.000 familje. Plus që kanë 100.000 shqiptarë që mund të jenë pa letër, që jetojnë në dezert. Dhe cila nuk do të ngrem atë imazh që dëgjoj unë po bëj propagandë. Është kjo gjendje që gjendin në Shqipëri, se tjerë në Shqipëri me 4 ditë, mëson aq shumë gjëra kundër Greqisë dhe kundër don. Mua më duket sigurisht të vënë 901, sepse e ka, është një të vënë 901 në Greqi që mbjellat politikën shoviniste. Do më thënë, gjdo shtet ka ato... Jo, gjdo shtet, ka robat e valara, ka robat e valara. Ka ato të veta, dhe ati është propaganda, si është dhe partia Kresia Vgjist, është e cila është anti-emigracionit. Po, ashtu e kemi president Amerikës që është anti-emigracionit. Edhe kjo tregon që nuk do të thotë gjë kjo. Bota do Idrizi do ta gjejnë rrugët në mënyrë diplomatike, në mënyrë zyrtare, nuk është se do të bëhet kjo propagandë kaq e vlyer, kaq e madhe se njerëzit kuptojnë që u dalë se çfarë po bëhet në realitet. Po për mendimin tim. Jep efekte si mbas te. Efekte edhe jep sepse ngjallën dhe ato interesat që kombëtare që kanë ata mund t'i nxjerrin dhe ku di çfarë do të shfrynë kënë, sepse ne jemi pjesa më të zonës në Greqi ku flitet bukur shqip. Edhe kur e ndjen veten që aty, se mos e unë lexova Alipodrime, edhe babai tia nuk e dija. Pse shkroi vjeshtën 86, jo tani. Është ai poet i madh kosovar që vdiq në Paris në Seine, në Danse që dëgjua. Dhe thoshte Timo Jura Artës, me një këmbë në Maltës dhe me një këmbë në shpirtin tim. Kur e thot një kosovar, që janë po drejme që njeri më i madh i letrën. Dhe duhet të shikoj që ne nuk mund të themi që janë një nështë shqiptarë, që 32% ka qenë në Kurani Pashaj, shqiptarë. E ndjen atë mërësine shqiptarëve.
pak a shumë Grecia nuk na bën përshtypje. Ndihemi sepse është, po thoj, përshtatim edhe kulturës, i përshtatim edhe vetëm gjuha është ajo që ka një ndryshim. Edhe vallë dhe dasmë edhe rakim edhe komplet. Ti po shikosh në Kretë, po do të jepet rasti që të vish dhe unë të ftojnë personalisht që të vizitosh Kretën. Kreta ka më thënë është një kulturë, po thuaj 100% me Shqipërinë. Aty është trimëria, aty është edhe ato zakone që kemi me pritja, aty është edhe rakia, si thamë pak më përpara, që aty thonë raki, si themin e sot. Të gjitha ato, më thënë, kultura është pak a shumë e njëjtë. Vetëm gjuha është ajo që ka një dallim, do të thënë që ne flasim shqipa dhe flasim greqisht. Por kultura është pak e njëjtë. Nuk është se. Çmorim me vete nga gjithë ky samit për të vaçuar aty në migrat e Greqisë. Ato që mora një mesazh që ne do të punojmë sa më shumë për të identifikuar dhe për të patur një lidhje sa më të fortë dhe me shtetin am që jemi, dhe ato që mora, domethënë që do ta përcjellë, shpresojmë që të bëhet në realitet, të jepet e drejta e votës e emigrantëve aty ku jetojnë. Edhe ajo sa që edhe këtë herë. Ai e tha, por aty nuk i pengon gjëra që ta bëjnë dhe në zbatim në tani në 2017, sepse një program i thjesht nëpërmjet një kompjuteri si është bërë që. Po jo me zarfa. Edhe elektronike. Edhe mënyrë elektronike, sepse nuk kushton asnjë gjë që ai nesër. Të dërgoni ju nga një zarf të cilin në postë ta lexojmë ne në Shqipëri në Amerikë. Ai thotë që Amerika ka 14 milionë zarfa. Po, fiks. Plus zarfi, po plus në një mënyrë ty, domethënë përmjet kompjuterit. Po na shikosh filmin Korrieri, është nuk është aktuale edhe sot. Nuk e hap njëri tjetër letrën. Bile sa ajo ka qenë thelbi i kurrësisë. Nëse letra jote që nis me votën tonë vetëm në këtë zonë. Të gjithë kolegët por edhe gjithë se patëm një rast që u mblodhëm nga shumë zona, më shumë Italia, u mblodhëm dhe duke diskutuar dhe thelbi kurrësor ishte që do na jepet tani 2017 në drejtë apo do na shkojmë prapë në 10 vjet të tjera, sepse duhet bërë faktor, duhet bërë de facto kjo çështje se shqiptarët e presin me entuziazëm që të ketë drejtën e votës. Siçi mua më ka bërë një përshtypje duke ndjekur televizorin që kur u bë kjo dekorimi 28 martirëve katolik, po të shikojnë që në ardhur ata që merin dekoratën po në atë brigate, po në atë, ishin emrat më dhejnë, kur dojnë doktor, profesor, të gjithë, po të shikojnë ata që merin dekoratën. Edhe të atë Bernardino se mori Zef Deda, por e mori dhe një doktorat gjermane. Unë aty të rritishm më dukë sikur ishte harruar Italia, sikur ne ishim përqendruar te komuniteti i emigrantëve në Greqi, dhe më sandaj tjetra ishte statistikë. Ajo të rëgoj që, do më thënë, të rëgoj një statistikë, pak a shumë, i dha, do më thënë. Ishte statistikë 28, 200 veta, jo këtu. Ishte dhe para, se ka dhe ajo... Ajo është, kush e imagjinon dhe që do bësh aq mirë dhe aq bukur dhe kjo organizim, se dikush ata dhe ata vetë që organizatorët e kanë pritur pak me frikë, sepse ku merë një inisiativë, do është edhe mund dështosh, por ajo nuk pritë që të vini dhe kjo që e që të gjithë herën me kontributet e tyre, nuk patën në imbulim nga shteti shqiptar, edhe u edhe një ide bilës që në një sajt që ka për Ministria Jashtme në funksion të diasporës shqiptare, u edhe një ide dhe unë i qëndroj kësa ides, dhe kam patur edhe këtë ide që gjithë komunitetin në botë që të krijohet një portal edhe një llogari bankare solidaritetit jot ai e ka pas kontrollar fikse edhe tipet për të kontribuar për arsimin të kontribuohet për spitalet me 2 euro me 1 euro si ka të botë nuk kushton e kanë të gjithë komunitetet të gjithë diasporës botës do të vënë u dha një ide aty e ngriti një zonë më që diskutoi dhe mund besoj se shumë anë është pro e kësaj nisme sa ide u dha shumë ndera shumë ndera i mbante se një mjerit. Po, kishte njëri që mbante, biles edhe një ideu dha nga një zonjë që vinë nga Italia, që punojse që punojnë në administratë italianit nëse janë në pension, ose kanë mbaruar punën dhe, të vinë të punojnë vullnetar, tipet e drejta e punësimi vullnetar, që të përmirësojnë më mirë administratë në shqiptarë. E kemi një problem, me ngriti deputeti Ben Blushi, që a i kishte 29 vjetë punë si arsimtar, kishte 25 vjetë që kishte në Greqi, vinë dhe kështë zinë dhe si dokument, për pension, si do bëjë. Kjo ngellet punë e arkivave. Po, e kam fjallin që se ngriti asnjë nga Juve. Sepse Juve, po të shikosh 30% emigrantëve, ka nikur në moshë madhore nga Shqipërinë. Sepse, kishtë mbaruar endra, s'kishtë një shtëpi, s'kishtë një shumë. Të gjithë ata tani, do në bazë 2010, që literisht, që më ka thënë dhe Zotë Fabili Kevi, ka filluar të kthehen për pensione. Ata sigurimet i kanë me laps. Po. Dhe, dan, si do ta zgjidhim këtë problem që mos bëhet barra jote kur është në... Të kuptoj.
unë shpresoj dhe besoj, do të them, duke shikuar që mekanizmat ligjore janë dhe ato, besoj se arkiva e shtetit do të ketë sado që të jenë. Në ato dokumenta. Ka kërkuar një mundësi ligjëri që mund vesh të bësh një gjyq, edhe kur është me lapsë kompletive, edhe kur është me kooperativë, titaj. Është kjo, më qendron. Dhe plus pjesën tjetër që ai nuk e ka mbushur edhe detyrimi, domethënë që vjen se ka edhe një status për emigrantët që vjen dhe pagojnë detyrimet shoqërore për të përfituar pensionin. Çfarë gjë bëjmë gabimin e shqiptarëve për ta mbyllur këtë intervistë nga ju emigrantët? Ne jemi këtu. Gabimi është që ne do të japim një mesazh, nuk do të shikojmë atë syn e emigrantit, por do të shikojmë se jemi pjesë e Shqipërisë, sado që ne jemi larg. Ti lexon, e ke lexuar çka ka ndodhur me irlandezët? Çka ka ndodhur me italianët? Në anë sepse historia përsëritet, kanë 20 milion italianë. Po, por ata 20 milion janë kthyer në Itali. Janë kthyer. Edhe disa nuk janë kthyer, disa janë edhe në si është Amerika. Po, po, këtë kanë çmuar. Si e mendon ditën atë? E ardhmja ime mendohet edhe shikohet që së shpejti ne do kthehemi. Çfarë mos do të thënë të shkëlqyer në Kosovë? Atë është rënja, paça e vendit, bëhet çdo gjë. S'ka stin. Po. Zgan këtë mesazh. Këtë mesazh do të jep edhe të gjithë shqiptarëve që ndjejnë veten për të dhënë një mesazh që të gjithë të vinë në Shqipëri. Do të thosë atë shqiptar që punojnë jashtë atje. Po, të vinë këta. Të falenderoj që të kishim. Dhe unë ju falenderoj për ftesën tuaj. Ishte kënaqësi që bizetuam. Respekt. Në të ndërruar të diskutosh me shumë studim me shkëlqim Brahusi, me këtë njerëz që është sekretari i shoqatës së emigrantëve të Kretës, por me një njerëz aktiv që bëhet me atë shqiptarizmin futur thellë në shpirtin e tia dhe të gjithë greqinë për të napruar sa do pak ato gjërat e mrekullueshme që përjetojnë emigrantët, por dhe plagët sociale që ne kemi bërë. Faleminderit për mua.